ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وبعد، أيها المسلمون الحاضرون، يقول ربنا تبارك وتعالى في التنزيل: أستعيذ بالله، بسم الله، كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ويروى عن النبي عليه الصلاة والسلام عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاهما قال: كنت جالسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فجاء رجل من الأنصار فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أي المؤمنين أفضل؟ قال صلى الله عليه وسلم: أحسنهم خلقا. قال: أي المؤمنين أكيس؟ قال: أكثرهم للموت ذكرا وأحسنهم لما بعده استعدادا، أولئك الأكياس. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: تذكروا هادم اللذات ومفرق الجماعات. ندورتت فالندريمي تكون الله تعطي فالندرويم dhe vetëm prej ti ndihmë dhe paqe kërkojmë. Dëshmojmë sa të cilin e ka drejtuar Allahu Madhnushëm nuk ka qenë mboçi ta humb, dhe ai i cili ka humbur për shkak të mëkateve të veta nuk ka qenë mboçi ta drejtojë veç Allahut Madhnushëm. Dëshmojmë dhe vërtetojmë se Muhamedi i biri Abdullahit, nipi Abdul Muttalibit, është robi dhe i dërguari Allahut Madhnushëm, e ka përzgjedhur atë për të përcjellur mesazhin më të lartë hyjnor Islamin, dhe ka përcjellur atë ashtu siç dështe vetë Zoti gjithësisë. Thot Allahu Madhnushëm në Kur'anin e Tij fisnik: Kullu nafsin dha'iqatul maut, çdo nefs, çdo qenie e gjallë ka për ta provuar vdekjen. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyamah, dhe shpërblimin tuaj të plot do ta merrni ditën e Kiametit. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz, dhe ai i cili largohet nga zjarri i xhehenemit, ruhet nga zjarri i xhehenemit, shpotohet nga zjarri i xhehenemit dhe futet në xhennet, ai është i fituari. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, dhe dynjaja nuk është gjë tjetër përveç se një plaçkë e përkohshme. Transmetohet nga Ibn Umar radhiyallahu anhuma se dikush shkoi tek pejgamberi alayhi salatu wassalam, dikush prej ansarve, pra prej Medinasve, e gjeti pejgamberin ulur dhe i tha: o pejgamberi Zotit, kush është besimtari më i mirë? Ejul mu'minine afdal, cili është besimtari më i mirë? Kale: ahsenuhum khuluqan, tha besimtari më i mirë, pra po tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, besimtari më i mirë është ai që është me moralin më të mirë. Wa kale: ejul mu'minine akyas, po cili besimtar është më i mençuri, më i urti? Qala sallallahu alaihi wasallam: aktharuhum lilmauti dhikran, ai i cili më shumë e kujton vdekjen, pra që e kujton vdekjen më shumë dhe që përgatitet më së miri për të, ky është ai që është realisht i zgjuar. Allahu Madhnushëm finalitetin ton ka përcaktuar ahiretin, por e ka sjellë njeriu në faqet e dheut për t'u nënshtruar Zotit gjithësisë në hijen e dashurisë për të dhe bindjes së ndërgjegjshme. Por don apo s'don njeriu në këtë dynjë është i përkohshëm. Sa kaq, ashtu siç kalon brenda dynjas në stacione të mira dhe nëpër sprova të liga, ashtu do të përballet edhe me një fakt shumë të madh, i cilin vetvete është a priori dhe nuk ka nevojë për argument, sepse njeriu vazhdimisht atë përdit si me thane përjeton vetë, jo, por e përjeton tek të tjerët. Dhe kur shikon me i fjaqe ditë përdit përjetohet ky fakt,
Pra vdekja, natyrshëm e kupton dhe pa shumë argument se pjesë e këtij fakti është edhe ai vetë. Por problemi dhe i gjithë problemi nuk është tek fakti, sepse faktin e ka përcaktuar Allahu Madhnushëm. Ai nuk ndodh don apo s'don njeriu, nuk ka të bëjë lidhje me dëshirën dhe vullnetin e njeriu. Ai ndodh sepse e ka përcaktuar Allahu Madhnushëm për çdo person dhe për çdo shoqëri dhe për çdo popull. Thot Allahu Madhnushëm, kur ju vjen një populli e gjeli atyre, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. As nuk ju vonohet ky çast, as nuk ju vjen më përpara, por ju vjen në momentin e caktuar, atë moment që e ka përcaktuar Allahu Madhnushëm, shkputjen e njeriu apo të shoqërive nga faqja e dhëut dhe kalimin në botën tjetër, në atë moment do të ndodh. Kullu nefsin dha iqatul maut. Çdo kush thot Allahu Madhnushëm ka për ta provuar, ka për ta provuar vdekjen. Pa ky është fakt, s'ka të lidhë me njeriu. Është fakt që e ka përcaktuar Allahu Madhnushëm dhe do të ndodh. Dhe ne nuk kemi nevojë shumë për argument sepse e përjetojmë përditë. Vazhdimisht ne marrim në supet tona dhe në krahët tona njerëz që kanë ndruar jetë dhe i përcjellim për botën tjetër. Nëse është për atyre që meriton të dëshmohet për mirë, dëshmojmë për mirë për ta. Dhe Zoti na ruajt, nëse është për atyre që meriton të dëshmohet për keq, edhe nëse nuk e themi me gjuhën tonë, e thon zemrat tona. Pra vdekja është një fakt, pra ne Allahu Madhnushëm e përmend me dhjetra dhe me dhjetra herë në Kur'an dhe na e tërheq vëmendje pejgamberi jon Muhammed alayhi salatu vesselam. Po mirë, këtu ka një pyetje përderisa që ka fakt. Dhe ka që i përjetushëm. Pse e ka përmend ka shumë Allahu Madhnushëm për dy arsye. Arsye e parë ka të bëjë lidhje me natyrën e njeriu dhe arsye e dytë me faktin. Arsye që ka të bëjë lidhje me njeriu është se njeriu është harus, haron. Do me thanë edhe ato fakte që nga për aji përjeton për dit, njeriu i haron. Njeriu ka nevojë për përkujtim, fedhe kirë. Përkujtohet, thot Allahu Madhnushëm, fejnë në dhikra të në faul mu'minin, sepse besimtarve ju bën dobi përkujtimi. Vetë pejgamberët kanë ardhur si përkujtim, me ju përkujtu njerëzve çfarë. Faktikisht, përkujtimi pika kryesore, ku konsiston përkujtimi pejgamberëve, nuk ka të bëjë lidhje me gjëna imagjinare. Pakashme dhe të paperceptueshme. Përkundrazi, përkujtimi i pejgamberëve ka të bëjë lidhje me gjëra që ne i shohim përdit. Mirë, po ne i harojmë. E fela yanzurune ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat fadhakkir inma anta mudhakkir lasta 'alayhim bimusaytir. A nuk e shikojnë deven se si është kriju? Deven ku e kemi? Ne kemi lopën, kemi delën, kemi mushkun, kemi gomarin. Ktu Allahu Madhnushëm na e sjell deven si tip. Wa ila as-sama'i kayfa rufi'at. Po qiellin a nuk e shikojnë se si është lartësu? Në një ajet tjetër thot Allahu Madhnushëm, qielli është vendos pa shtylla, rin hava. Kur futemi me një ndërtesë dhe ka tavanin e madh, të gjan dhe të lartë, themi çudi. Si është e mundur me një fjalë që ri gjithë ky tavan pa shtylla? Edhe fillojmë japim komentet tona. Jo po është me skela, jo po është me hekra, jo po është me çelik, jo po ku e di se çfarë për llogari, e rëndësishme. Çudi. Po qielli si më thon, si ekziston? Si është si më thon, si është ndërtuar gjithë kjo, gjithë ky qiell? Gjithë kjo ndërtesë dhe qëndron pa shtylla. Dhe ne e shohim për ditë. Ku duhet na tërhiqte vëmendjen e ky fakt te krijuesi? Thot Allahu Madhnushëm, me dhjetra, me qindra dhe me mira argumente ju kalojnë robëve të Zotit për para syve tyne dhe nuk përkujtohen. Do kishin mjaftu këto argumenta që njëriju të përkujtohen, me gjithat nuk përkujtohen, prapë Allahu Madhnushëm dërgon pejgamber, por ti përkujtu njerëzit. Wa ila al-jibali kayfa nusibat, po malet se si janë lartësu. Wa ila al-ardi kayfa sutihat, po toka se si është përgatit për të jetu. Fedhekir, përkujtohen. Inna ma anta mudhakkir, dhe kjo inna ma është tu edat el hasr wa taukid. Na ka sjell Allahu Madhnushëm një pjesore konfirmuese të kuptimit inna ma. Ti me fjalë si o Muhammed, roli jot
është i kufizum dhe i përkufizum të kush, tek përkujtimi. Qatë përkujtoj? Fakte. Qatë fakte që i shofim për dit? Janë ato fakte që ne i shofim për dit. Allahu ma nushim le të kemi të këtema jon, e përkujton dhe e sirë vdekin her pasen kuran, për t'ja përkujtu njeriut një fakt. Por një kohësish për t'ja kujtu, si me dhe këtu kalojmë të kshkaku i dytë, thelbin e këti fakti, që është këtë fakt? Ata që se besojnë Zotin, thonë që njeriu nuk është gjë tjetër përveç një krijesë që e nxjerrin mitrat e nanave dhe kalbin mitrat e tokave, pra kalbdheu. Kurse ne na thot Allahu manush o njeri, vdekja është një fakt që pas ti ka një fakt tjetër shumë të rëndësishëm. Kush është? Është fakti i takimit me Allahun e manush. Pejgamberi alayhi salatu vesselam ishte urë me shokët e ti dhe i vjen dikush prej ensarve. Sahabët ishin shumë të interesu për fenë e Zotit. Ishin shumë të interesu të njofin thelbin e fakteve. E pyeti pejgamberin alayhi salatu vesselam, o pejgamber, cili është besimtari më i mirë? Qale ahsanuhum khuluqan. Tha ai që ka moralin më të mirë. Dhe e çuditshme nuk është ky fakt, ku është? Tek pjesa e dytë që na e kujton pejgamberi. O pejgamber, cili është besimtari më i zgjut? Besimtari më i zgjut është ai i cili e kujton vdekjen shpesh dhe përgatitet mirë për të. Çlidhje ka morali me vdekjen këtu? Pejgamberi na e shpjegon me një hadith tjetër. Ai që ka përqen ma afërmeje ditën e kiametit ka përqen kush? Ka përqen ai që ka moralin më të mirë. Domethënë njeriu përgatitet për vdekjen. Dhe mënyra më e mirë për të përgatitur për vdekjen pas besimit në Zot dhe ibadetit i kush është? Është reflektimi i këtij besimi nëpërmjet moraleve. Këta janë të zgjutit, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam. Kush janë të zgjutit? Ata që e kujtojnë vdekjen shpesh dhe përgatiten për të. Dhe si do përgatitemi, këto do përmendim pak më poshtë. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, "Tadhakkaru hadhi min al-ladhat wa mufarriq al-jama'at." Dhe këtu pejgamberi na sill tash në këtë hadith pasojat e faktit. Fakti është vdekja, po pasojat "Tadhakkaru hadhi min al-ladhat." Kujtoni atë që kënaqësitë e kësaj bote i shem. Kënaqësitë e kësaj bote i shkapërder. Kënaqësitë e kësaj bote i shkërmoq. Hadhi min al-ladhat. Dhe hadhim do me thani shem, me shem nga themelet. Të gjitha objektivat materiale që ka vendos njeri unë dynja, kur vjen para vdekjes dërzohet. Në shumë raste kur vendosim ne objektivat në dynja, na pëlqen vetja momentet saktume dhe themi jemi gjeni. Kemi arrit parashikojmë me i fjalë për 20, 30, 40, 50 vjetë. Na duket vetja gjeni. Dhe dal nga dal pa kuptu si me na fillojmë dhe ja ushim vetes për jetësin. Vjen vdekja dhe thotë, të dhe këru hadhi me ledhat. Kujtoni shpesh atë që ashim lezetet e kësaj dynjaje. Ua mu farri kal gjemaat dhe atë që i ndan njerëzit nga njëni tjetri. Mburë është ti me shokun dhe me mikun. Njeriu kënaqet në dynja ku ka miq dhe shok dhe vlezet mirë. Por, këtu kemi një fakt. Është diçka, pra ky fakti, kjo është vdekja, i ndan njerëzit nga njëri tjetri. Sa kaq? Nëpërmjet këtij hadithi na thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, shpresat tona në mënyrë absolute dhe lidhjet tona dhe relatat tona në mënyrë absolute duhet me lidh me absolutin që është Allahu mëdhenshëm. Dhe këto hadithe dhe kjo temë nuk fton por me qenë dritë shkurt në dynja. Jo. Përkundrazi fton çfarë? Sa ti je në dynja, sa ti je në dynja, shfrytëzoj kapacitetet e dynjas maksimalisht për të arritë maksimumin e maksimumit në gradat tuja drejt Allahut mëdhenshëm, se dynjaja pranë është kriju dhe ne kemi fol për natyrën e dynjas para 2-3 temave. Pra shfrytëzoj kapacitetet tuja. Për çfarë? Për të planifikuar në përputhje me kë? Me kënaqësinë e Zotit. Ti je njëri me diapazon, je me vizion, por kujdes. Kujdes mos të të merë përjetësia, se ka një fakt si me dhënë, i cili, lezetet e kësa dynja i shkatron dhe njerëzit me i fjalin dan nga një i tjetri, dhe i vetmi absolut që mbetet me umbur me të, dhe me ukrenu me të, dhe me i lidh shpresa tonë me të, është Allahu mëdhenshëm, sa është i përjetëshmi, është i vetmi që nuk e prek këj fakt, sepse ai është krijuesi i këti fakti. El Hayy El Qayyum, Allah është i përjetëshmi dhe është ai i cili me fjalë menaxhon dhe administron gjithçka, sepse është vetë ai i cili me fjalë ka krijuar. Qalet Dakkak. Dakkaku është një
një nga dietarët e mëdhenj musliman kryesisht aspekti shpirtëror thot men ekthera min dhikril maut ukri me bithelathet i esha ai i cili e kujton shpesh vdekjen nderohet me tre gjona pra Allahu manushëm e nderon me tre gjona ta agjilët tobe është i shpejt në tobe pendohet shpejt e bëni gabim me njeri këtë tobe dhe pendimit dhe Allahu manushëm wa kanaat al qalb zemra ti rahatohet i knaqet djersës vet i knaqet mundit vet falenderon Allahun e manushëm për atë çka ka pasi i ka shfrytzu maksimalisht kapacitetet kanaat al qalb wa nashat al ibad dhe është me fjal aktiv në ibadet është si me thon lodhet në ibadet munçar në ibadet e ka knajsin tek ibadeti dhe takallurimi Allahut manushëm dhe nuk e konsideron si me thon humbje kohë wa man nasi al maut uqiba bi thalathati ashya kurse ai i cili e harron vdekjen ndeshkohet me tre gjona. Ai pari nderohesh te. Begatohesh te kurse ky ndeshkohet me tre gjona. Taswifu tawbe, vonimi i pendimit. E ka bë gjinafin. I kujtohet shpesh gjinafin. Ka ko, nesër kismet. Nesër, pas nesër kismet. Ama mazallah haron si më thanë se shejtani i bën istidraj. E tërheq për hunde. Pak nga pak, hap pas hapi, hap pas hapi, si puna e aty në gjahtarëve të vegjël. Në disa vende, në përkëneta, gjahtarët e vegjë, pra fëmijët, marin një filispanj, apo një spango, dhe e mbushin me kokra misri, pak të zitme, dhe e zjasin atë vargun. E lidhin me ikunj dhe e hedhin vargun. Vjen leleku dhe e kap, e fut ngoj. Kur ja rikë të ngurmas, kërkon me nxirë dhe sa hes përpiqet me nxirë, i futët akoma dhe ma tepër ngoj, të në fyrë. Edhe ngorë. Që është puna të swifë të tobe, vonimi i tobes, i pendimin. Zdo thot me e venu, me u vënu pendimin, me e venu pendimin do të thot me i kryu mundësi dhe shance vetës, akoma dhe ma tepër, me bë gjynaf. Kjo është vonimi i tobes. Vonimi i tobes është me i kryu mundësi vetës, me bë akoma dhe ma tepër gjynaf. Ndëshkimi i dytë kush është, u atër kur rridabil këthaf, nuk naqet me pak. Dhe më thanë që kuptim, nuk knaqet me djersën e vetë, me mundin e vetë nuk knaqet. Uat të kasullu fil ibadet, edhe është për tacë në ibadet, nuk e do shumë ibadetin. Dhe kur falet, falni si tjerët. Ditë në gjuma, ka shku filani, po shkoj edhe unë, e tira më radhë. Tho pejgamberi a.s. Kuntu në hejtu kuman zjarët il kubur, e la fezuruha fe inne hatu dhe kiru kumul mëv. Ju pata ndalu nga vizitimi i varezave, thot pejgamberi a.s. Por tashti ju urdhëroj që t'i vizitoni. Pse? Sepse vizita e varezave ju kujton vdekje. Shoqërimi i vdekurit për në varë ka shumë dobina. E para se vapi i jotë si person që e shoqëron. E dyta se vapi me i fjatë që meri vdekje. Pa shefaat. E treta, kujtimi i vdekjes në vetvete. Plus kësaj, duaja për të vdekmi që t'i bënë. E rëndësishme, kur ti e realizon një akt të tij shoqërimi i të vdekmit, përjeton një pjesë të botës tjetër. Futesh si më thon një atmosferë tjetër e cila të kujton një fakt me fjalë që do vi pas faktit të vdekjes që është ahireti. Qëndrimi i muslimanit ndaj vdekjes. Ndaj vdekjes ne kemi katër qëndrime në përgjithësi. Qëndrimi i parë është mohimi. Si mohimi, i bie hasha. E mohon vdekjen krejt. Qose nuk e mohon më gojë me sjellje, totalisht. Çdo më e kujtu fare. E dyta frika e tmerrshme, kujton shpesh, por ka shumë frikë. Qëndrimi i tretë, pranimi i faktit, dhe këto e bëjnë edhe ateistët, është fakt. Bukur, është fakt, si më thanë. Në shumë raste, mos thash Zoti, po ndodh, që edhe ne si musliman kur shkojmë dhe shoqërojmë të vdekmit, e përcjellim vdekmit, ja falim xhenazën, kthehemi në shtëpi. Dhe kur analizojmë me fjalë këtë ibadet që bëm, ndikimin e ti në zemër do gjem që është pak. Uroj që të ndodhë rrallë. Po ndodhë pse? Sepse me i fjalë para përgatitja për ta përkujtu, si me thanë, nuk është nivelin e durë. Kurse kur për a para përgatitës për ta përkujtu ashtu si shduhet, për ta përjetu ashtu si shduhet, kthesh me shumë dobi. Sepse vazhdimisht e përkujton vetën tënde me i fjalë dhe e përfituron vetën atë sigurjetia dhe aty këta buti. Dhe në momentin që futesh aty në varë, jetia që do të kërkohet llogari dhe kjo është një lloj para përgatitje. Qëndrimi i katërt, të pamit e vdekjes si stacion për tek Allahu manush. Dhe kush e bën kështu këtë? Janë ata që i ka përmallu me i fjali, ka dik malli për Allahun e manush.
ata cilët kanë mallë për Zotin, e shofin vdekjen si stacion për të kalu tek Zoti i gjithësisë. Edhe kështu na mëson Allahu mëndshëm Kur'an. Dhe pejgamberi alayhisalatu wasalam në sunet. Normalisht Allahu mëndshëm vdekjen e ka qenë musibe, fesabet ku musibetul maut. E ka qenë musibe domethënë disfar, e ka qenë si më thonë një ngjarje të rënd. Megjithatë besimtari që e di se do takohet me Allahun e mëndshëm, e shikon një stacion për të takuar me Zotin, sepse nuk ka mënyrë tjetër për të kaluar me u takuar me Zotin e gjithësisë. Përveç se me kalu tek stacioni i vdekjes. Pra ne na vjen pejgamberi alayhisalatu wasalam na thot: "Ai i cili e shef vdekjen kështu, e shef vdekjen kështu, në momentin që i vjen vdekja, normalisht dalja e shpirtit prej trupit si akt është e vështirë. Po ta kapish subjektivisht dhe ta analizosh vetvete është shumë e vështirë. Pse? Njeriu ka jetuar në dynja. Dhe ashtu siç del foshnja apo embrioni me fjalë, ai fëmija e vogël prej barkut nanës dhe më njëherë fillon duke qa, pse ka dalë në një botë tjetër që nuk e njeh. Edhe shpirti e ka vështirë me dalë nga trupi se ka jetuar 6, 7, 10, 90 vjet në dynjë. Mirë po besimtarit, në momentin e vdekjes i paraqiten me lajke nga xheneti, me çefina prej xheneti, me parfume prej xheneti, pamje nga xheneti dhe thot pejgamberi alayhisalatu wassalam, e del shpirti prej trupi si puna e pikës ujit prej buzës gotës. Me aq kollajllok. Dhe e kundër ta Zotin e ruajt, a i cili e shef vdekjen, si pas tre kanë vështrimeve të para, aktin vetë vetër është i vështirë, matuqes ka pa e mas vdekjes më, i shfaqen me lajke për gjehnemi, të të mërshëm, të frikshëm, me qefina për gjehnemi, dhe me aromat liga për gjehnemi, dhe me pamin nga gjehnemi, dhe shpirti i ti kapët ma fort pas trupit, dhe detyrohen me lajke të rafin atë në shpinën e ti, dhe në fytyrën e ti dhe i del shpirti prej trupi si puna e ferrës prej leshit lagun, me kaq vështirësi. Kurse besimtarit ja lecon Allahu më shumë pse, vdekjen e ka pas si stacion me u taku me Zotin e gjithësisë dhe ne i lutëm Allahut më shumë që të na bëjë për kësaj kategorie, që vdekjen e shikojnë si stacion me u taku me Zotin e gjithësisë, kullu ma tesma'una wa astaghfirullaha li wa lakum, fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafuru rahim. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi, wa sahbihi, wa min wala. Filloj me emrin e Allahut më shërës më shëplotit, paqe dhe bekimet Allahut qofshin pejgamberin tonë Muhammedin alayhisalatu wassalam, familjen e tij, bashkohësit e tij dhe gjithat ata cilët e pasuan dhe do të pasojnë deri në ditën e gjykimit. Përgatitja për vdekjen, si më u përgatit për vdekjen? Vdekja që ka një fakt, që s'na pyet në Zoti kur do vdesim, ka përcaktuar Zoti gjithësisë. Dhe dum apo s'dum vdekja ka përndodhur. Momentin e caktuar, në kohën e caktuar, në vendin e caktuar. Madje thot pejgamberi alayhisalatu wassalam, idha arada Allahu qabda ruhi 'abdin bi baladin ja'ala lahu fiha haja. Kur Zoti i gjithësisë do me ja marr shpirtin një robi në një vend caktuar edhe me qenë larg, i bën një nevojë këtij robi në atë vend. Pra detyron që të shkojë atje për shkak të nevojës që ka. Shkon atje dhe atje merr me ia shpirtin. Allahu mëndshëm robit vetë mbasi nuk i ka shkuar ndërherë në herë mend robit si më thanë se do vdes atje. Normalisht që s'mund të shkojë ndërmend. Transmetohet se njëri prej pejgamberëve alayhi salatu wassalam, një prej pasuesve të pejgamberëve, pasuesve Sulejmanit alayhi salatu wassalam, duke ndet me Sulejmanin pa melekun e vdekjes. Erdhi meleku i vdekjes. Kur e pa melekun e vdekjes, ky person i tha Sulejmanit alayhi salatu wassalam, Sulejman më dërgon hindi. Dhe ne e dim që pejgamberi Sulejman, Allahu mëndshëm, i kishte dhënë fuqi me ja me janë nështru ligjet e natyrës. Era urnu nga Sulejmani alayhisalatu wassalam, urnu erën dhe e mori këtë person dhe e çon hindi. Meleku i vdekjes u çudit. I tha Sulejmani, pse çuditesh? Sepse tham kishte urnu Allahu mëndshëm me ja marr shpirtin këtij personi në hindi. Mi po tha unë gjeta këtu këti e që Allahu mëndshëm hindi, ka përcaktuar Allahu mëndshëm ku me vdek dhe ku me ndru jetë. Por si më u përgatit me të, pejgamberi alayhisalatu wassalam na ka vendosur parime, principe, shumë fikse, shumë ndriçuese. Kema temutune, kema tahjon, wa tuhsharune, kema temutune. Do të vdisni si që jetoni dhe do të ringjalleni si që vdisni. Pra do me vdek mirë, përgatitu, jeto mirë. Lejse li imanu bit të menni, ola bit të hall, ola bit të halli, ola ki ma vakara fil kalbi, wa saddaka ul amel. Besimi nuk është me pretendime, por është me diçka që ze rranj thellë në zemër dhe e mbështet punë dhe e mbështet vepra.
U përgatit e mirë ke për të vdek mirë. Dikush duke bërë haqë bashkë me pejgamberin alayhi salatu vesselam, ra nga deveja e ti, dhe ndroj jetë. Ju thyë zverë, ku ndroj jetë. Ishte me ihram, tha pejgamberi alayhi salatu vesselam. Mështilleni me ihramin e ti, pra para se ta mështilleni, lajeni, pastrojeni, mos e parfumosni, mështilleni me ihram dhe mos nëmbuloni kokën. Se ditën e kiametit ka për të ringjall haxhi. Ka për të ringjall duke bë telbije lebejk Allahumme lebejk. O Allah i manushëm të përgjigjemi, o Zotë gjithësisë të përgjigjemi. Do të ringjalleni siç keni vdek. Dhe do të vdisni siç keni jetu. Do të vdisni siç keni jetu. Jakubi alayhi salatu wassalam thot Allah i manushëm për të në Kur'an. Em kuntum shuhada idh hadara Jakub el maut. إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إله واحد عيشت يدشمتار كور يعقوب عليه الصلاة والسلام إير دي فديك ده المومنت إن فديك يسيثيري فميت تي ده يثا كو دوت أدوروني پاس ميه كوش زوتي كو دوت أدوروني پاس ميه ده أتا يو پرجيجن Do të adhurojmë Zotin tënë dhe Zotin e babalarve tuj, Ibrahimit, Ismaili dhe Ishakt. Jakubi a.s. e mbylli jetën këtë lejforme, sepse gjatë gjithë jetës vetë e kishte shqecim këtë halë. Dhe njeriu atë gjë që e ka shqecim gjatë jetës vetë, me atë do të mbylli jetën e ti. I lutë me Allah të manushëm që të nabëj për atyre cilve gjatë gjithë jetës tyre kanë shqecim vetëm të miren dhe razilëkën e Zotit të gjithësisë. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد في الأولين اللهم صل على محمد في الآخرين اللهم صل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين وانصر عبادك المستضعفين في كل مكان يا رب العالمين اللهم انصرهم في الشام وفي فلسطين وفي سوريا وفي اليمن وفي العراق وفي أفغانستان وفي ليبيا وفي مصر وفي كل بقاع الأرض يا ذا الجلال والإكرام ويا حي ويا قيوم اللهم كن معهم ولا تكن عليهم اللهم كن معهم ولا تكن عليهم اللهم إنه من أراد بهم خيرا فوفقه إليه ومن أراد بهم شرا وكيدا فاجعل شره وكيده على نحره يا ذا الجلال والإكرام ويا حي ويا قيوم اللهم يا أكرم الأكرمين ويا عزيز ويا حكيم اللهم عليك بكل جبار اللهم عليك بكل جبار اللهم عليك بكل جبار اللهم احفظ دماء المسلمين اللهم احقن دماء المسلمين اللهم احفظ اعراض المسلمين يا ذا الجلال والاكرام ويا حي ويا قيوم اللهم كن مع اخواننا في سوريا اللهم كن مع اخواننا في سوريا اللهم كن مع اخواننا في سوريا يا ذا الجلال والاكرام ويا حي ويا قيوم انت الحي القيوم انت الحي القيوم انت الحي القيوم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة